Të bëj një komentë vogël. Po, ke një pyetje për Danielën? Jo, jo për Danielën, një komentë vogël, më bëri përshtypje ky propozimi i zotit Flamur Noka që thot portet e aeroportet. Po. Gazment Bardhi, që është treguar shumë i egër, e ka akuzuar Flamur Nokën në parlament, kur nuk ishin bashkë, si njëri që paguhet nga një biznesmen i madh, zoti Kastrati, etj., jo për ligjet e ashtu, është ai debat i famshëm që u bën në parlament, edhe me zotin Flamur Noka, e ka akuzuar si njëri të këtij biznesmeni, dhe ndërkohë që nuk e di çfarë do bllokojnë, sepse dy aeroportet të Tiranës edhe të Kuksit i ka zoti Kastrati me koncesion. Edhe një tjetër ande nga Porto Romanua, portin, do më thëmë prapë... Po me e blokojmë ne që semi të kapur, më qëtëti. Të halë qanti. Po ka flokë, duan të blokojmë. Po s'ke më raktim. S'ke më raktim. Që ka vendosur për protest komptare. Po që fjalla për të blokuar, që ka zirë për opcion. Ja, ka dishmëria numër një. Nuk e di se jeni të kapur, apo e Gazbardi ka them. Se blokojmë njërëzit. Po e blokojmë ne, më qëtëti. Se blokojmë, pësi ju prish një pun njërëzve që lëvizin dhe ekonomisë. Shkoni dhe vini flakën gjukatës, bo. Jo, jo. Apelit. Ata apelit që ju futi Saljanin. Ose kryeministri. Flakën, pas taj kryeministris dhe pas taj kuvëndit dhe jenë në regull. Kur keni me aeroportin, lini njerëzit lëvizin. Jo, nuk besoj se nuk janë muret. Nuk besoj se është marrë vendim, sepse sa po u komunikua për protest kombëtare. Ai ka qenë një nga opsionet, po nuk është zgjedhur si opsion mesa u kuptua. Është zgjedhur opsioni i protestës kombëtare. Sot mbas vendimit. Brenda Uris pse nuk u zgjodh? Ja, të desha të shpjegoj. Sot mbas vendis vendimit, jemi takuar deputetët dhe ne që jemi pjesë e këshilltarëve ligjor të grupit, jemi takuar në selin e Partisë Demokratike ku është bërë mbledhje urgjente, po themi, dhe jashtë radhe, lidhur me çështë. Zoti Saljani ishte vetë prezant aty. Dhe ajo që u diskutua ishte u hodh dhe ideja e protestës kombëtare, madje është hedhur nga vetë Saljani si ide. Që të miratoj më pas në mbledhjen e kryesisë që ishte sot. Pra, kurse ideja e grevës urisë ka dalë më vonë, por ajo është një ide që do ta marri dhe është një opsion dhe një skenar që eventualisht do ta marri nesër mbledhja e grupit parlamentar në orën 12 ku do jenë edhe diskutimet. Nuk është hera e parë që është propozuar edhe vitin e kaluar. Po propozojnë dhe grupi do të vendosë. Natë për natë propozohet edhe zoti Berish, natë për natë edhe vitin e kaluar Marcela, por duke qenë prezente dhe në mbledhjet e asaj kohe, mund të them se ky opsion nuk ka gjetur në atë kohë mbështetje të gjerë. Pra opsioni i grevës urisë. Por ajo që mund të them është që nga diskutimet që ku isha prezente sot, pati më tepër mbështetje, pati më tepër mbështetje, jo, pati më tepër mbështetje opsioni tjetër, opsioni i protestave të fuqishme brenda sallës kuvendit. Po të keni numrat, se brenda sallës kuvendit. Ne shikojmë se si do merret brenda sallës parlamentit. Po Marcela, po ka 3 muaj që ju hapon thon. Ideja që un kuptova është që do të ketë. Orakullin. Ideja që un kuptova është që do të ketë protest edhe në brenda sallës parlamentit, duke pamundsuar zhvillimi normal të seancave parlamentare dhe protesta kombëtare. Por do të shohim nesër se si do të merret vendimi që vendimin e merr grupi parlamentar. Si ekspert ligjor, të lutem, Franc, doja të kisha edhe një koment për hapin e radhës ligjor për çështjen Babale. Do ketë në një rekurs, do të drejtojnë gjykatës së lartë, kush do të jetë hapi radhës, a do ta kundërshtoni këtë vendim? Avokatët penalist të zotit Saljani patjetër janë duke punuar mbi dosjen dhe mendoj do ta çojnë sa më parë rekursin. Gjithashtu, ekziston dhe mundësia e bërës... Po, rekursi gjithmonë në gjykatën e lartë. Gjithmonë në gjykatën e lartë, por ekziston dhe mundësia pastaj që ti drejtohen sërish gjykatës për të kërkuar pezullimin, zbatimit masës e tjere tjere. Por ka disa opcione. Pa tjetër që rekursi është i domosdoshëm. E qarë. Është i domosdoshëm.